Do të vijojmë të flasim për rezultatet e zgjedhjeve të 14 majit, do të fokusohemi tek bashkia e Kuçovës. 45.000 votues, zyrtarisht, sipas të dhënave të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, është pallur fitues Kreshnik Hajdari i Partisë Socialiste, por ka shumë kundërshtime, kontestime në lidhje me surinë e procesit nga ana e rivalit të tij, koalicionit Bashkëfitojmë, zoti Lefter Maliqi, të cilin unë kam të ftuar në studio. Kënaqësi të kemi në Zona Zero, mirë se erdhët. Kënaqësi dhe mbarësi. Radhë parë falenderoj të gjithë banorët dhe votusit e bashkisë Kuçovë, ku e për herë të parë, mbas 33 vitesh, thyer një bastion të majtë, të mbajtur peng, ku fitoret ka qenë spektakolare nga e majta, dhe pavarësisht rezultatit përfundimtar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve apo dhe të KZZ-s, i cili do të kontestohet duke filluar që nesër për shkeljet rënda dhe flagrante, unë do t'ju bëj me dije që banorët e Kuçovës e din shumë mirë që moralisht aty ka fituar qytetaria, ka fituar e vërteta, ka fituar e drejta, për shkak se ata e panë të gjithë masakrën elektorale që ndodhi me sy. Kuçova u kthye. Çfarë ndodhi? Kuçova u kthye në Ministrinë e Brendshme. Pra era parë që në Kuçovë, dy javët e fundit, ose më saktë java e fundit, vërshuan natën makina të shumta policie, të cilët ishin nga drejtoria e policisë Beratit dhe nga forcat operacionale, kontaktonin me mua dhe më thoshin, s'kemi ç'bëjmë, kemi urdhër, pra unë dilja dhe makinat policisë para, i dilja para dhe zyrtarëve të Partisë Socialiste, kryetar partisë, drejtora, gjithë me radhë, të cilët shoqëroheshin nga policia, fikeshin dritat qëllimisht natën, dhe ne ishim në ndjekje, në përplasje të shumta, derisa ditën e fundit shoqërohen disa, një ditë para zgjedhjeve shoqërohen, dy ditë para zgjedhjeve shoqërohen disa nga njerëzit tanë, edhe të premten dhe të shtunën, por nuk shoqëroheshin komisarin e policisë Kuçovë, se është për to habitur, gjasë me përverifikim, por shoqëroheshin drejtorinë e policisë Beratit, duke më lënë dhe mua si kandidat për kryetë bashkie, bashkë me deputetin Kasem Mamudaj, me orë të tëra,